E nderuar zonja drejtuese e seancës. Kjo sallë nuk është vendi ku bëhen provat për mitingun e nesër. Për mitinget e rrugicave të pashpresës dhe të dëshpërimit. Ne jemi duke ajde jep një llogari për të, pastaj meru me ata personat të cilët janë duke dhën llogari për para spakut që ti anatemon. Se nuk është e ndershme që në sallën e kuvendit të shohen akuzat dhe ndaj thash që ta dhe arkivista nuk bëhen dot, se këta i bëjnë bashk thashe themin dhe faktin. Faleminderit. Faleminderit zoti Gogu. Fjalën e ok, po, ju keni kërkuar ndjes publike njëri tjetë që keni njërë. Sa replike do bëjmë tani? Do komentojmë të vërtet apo gënjeshtra? Dhe jam kurioz të ju të gjoj, po. Me jep fjallën, shiko, tani ka një gjë, kur prifti apo pastori që presupozohet si njeri i Perëndis për shërbim djallit, nuk ja vlen as ta komendosh, as bile ta shikosh. Faleminderit. Zoti Mziu e ka fjalën. Ka radhën Zoti Mziu, s'e kuptoj. Se ka reagim. Zoti Mziu ka radhën, Zoti Gjekmarka e përgatitet.